Po. Jena bo të merë, Prime-it? Ardit, Kurdo. u dokshi, Sa të po mira, vjen o. keq, se nuk ma të lëvdoj. Shumë ju loti dokshi sot, sytë keni. Qa me bo tash unë ati në rolin e Zotit, ki me hija? Jo në rolin e Duhet Zotit, po të do... shu doksha, Shumë mirë. Kjo dok shumë sot, u shishi si i konë smut, sta Me do... të shu doksha? Ti gjithmonë do, ti katastrofë. Po pse, o? Pse se jep O komplimenti për ignorant, femër? o Një ignorant, zonjë o gru me arrogant. klasë, elegante. O ignorant, o arrogant, o egoist. inatçor. E më thoni mua energjie pastaj. Trajnu pensionista. Kape, shko kape. Inatxhiet. O inatxhi, o arrogant, o ignorant, o ti e majmun. E, atëherë mi ka të diçka. Ti- Atëherë mi ka të diçka. Pasha Zotë këtë yllin i dok. Ludo? Që shumë duk unë. Perfekt i dok. Femrat i dok, perfekt. Unë që shumë duk. Yll, të toma, pasha, mirë. Të tona jo unë që shumë duk. Perfekt, amo dorë ka konë familjarisht. Dhe qysh si mu korë Krishtlindja u doki. Se ani Po jo, mirë, ti na po, dhon pa dashni hygi u jashtë. qartë në 2-3 Na herë. dhon dashni jashtë. Çfarë dashni jashtë, debat, du të më çu tavolina, morzu krejt. Allah ile, ti pse se Ti rrëzoj pse se se ti lexove, ka kalumen, kështu se lexove, se ti pse se kalu- rrëzove se vetë? rrëzove. Se si kam pas pyetjet për shembull qysh ti e Po, edhe nënvlerëso. ne si i kishim. Qysh ti e nënvlerësut, nënvlerësut këta me 2 muaj gjysën që ata pasha Zotë se. Ja, nuk e bëri Nita. Nuk e- tha nuk e Nita, jo. Aurora. Aurora, po Kështu që motra. Po thuj Aurora, Nuk ka se lidhje. thuj Thashe, Nita. thashe. Nuk ka lidhje, Nita, Nita, Aurora Po është pra. Aurora. Ke ron. Kemi gjana Ke ron, ajo ke ron. Mos ju gjuj pa... More që ashtu e mendon ajo, çka? Ja, ja, ron. Pa ja e Qa, vetën që ashtu që more? unë për shembull i kam tash 50 ditë çto. Po ja që ashtu e she vetën, o zotri. Kur s'kisha pas guximin mi thon kësaj nëse 3 muaj. A, qaj guximi që të mungon ty, si mungon ja, dikujt amo tjetër. do të me qa vlerësu Kjo guximi që e fol artin ti e të tina, nkohën. lojën e sajna, amo ti s'unë e Ej, s'ke bo ti 3 që i muaj. thu këtina s'ke bo kur gjo. Une? Ti. Kush ka vlerësu ty Ti- ma shumë për lojën tonë? No, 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 Jo, ti lojë. tu je neutral. Ja, ja, neutral i tham ditë për ditë. Amo se ka dhona Jo, pjesën e Për neutral edhe njerë pjo thëmë, ta dini që nuk kom ju folë, sinqerisht pjo thëmë edhe Që, kam këtë mbet thot? hatri. Për neutralitet mu më sëm gjigabni shumë nëse A mos sot. sa është Qashtu, pikë mos e gjigab. që tentoni me më qitë mua ose me më A pa në nënvlerësu, diçka. ato s'ka asnjërin film për juve From s'ka the me pa. heart, Si e from the para, heart, Unë e from kom the heart. thonë edhe njerë peceki, unë nuk di mu irnu, po unë kur From the irnona, heart. unë ju qes pi From pi the aty. heart. Për neutralitet. From the heart. Për dyftyrësi, në lojë, që kom pa unë këtu, unë, Po, si po, Ardit, po. prit ta mbaroj, Po. prit ta mbaroj. Po. Do t'isha neutral, edhe dyftyrsh në momentin, kur unë ndryshe kisha Vetë fol, zgjedh ma, edhe mas s'm dy bëjnë ditë prap. e kisha ndru ploqën. Unë atë sen as neutrale se bëj lene mo këto. Amo, Kërkujt si kom thonë je shumë i mirë nesër me dalë me rëndit ma të këqijat. Kur se kom bo me ne qafë për qafe, mas 3 ditëve, po, me ju gjuj. Ardit. Veç pak, mos nërry. Nuk i kom bo në ato sende. Mos u nervozo. Sa për ato punë ka njerëz që kanë dhënë neutral, më dede këto. neutral Një nuk është. Edhe sekond, mos u neutral nxjerrni s'është të ajo. dyftyrësh. Jo, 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 Nuk është prit pak. dyftyrësh. E di pre, Po pse thu? E di, prit pak, Neutral prit pak. dyftyrësh. E pse po na kthehesh o ma esrën këtë mënyrë o Prit burr, pak. na jena të diskutu Prit pak. neutral, nuk o dyftyrë, se që jo që pe thu ti. Neutral. Me A, ton po, ose me para femna dite, s'muj. Me të lëmu dhe O, mas në dite çka me ta të mia. ndru pllokën i bjen dyftyrë. Prit pak. Neutral jete se ti mon, nga që tash flasune, Unë ti s'maj bilancin e e mon qëndrim. atë balancin, ë, Po, po, edhe edhe emra s'o, za. Po, Nuk mbaj po, qëndrim. do me thonë, Fal, Arditi qëndrim nuk e kam jep unë. mendimin tamam, tamam, po të Me mon fjalë po pak, them unë. pak, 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 pak. Që kjo neutral. E O, jo me Nita, am the të me ta të shojt, ishte? po, Po, fal. Jo me të shojt para dite Edhe, edhe me... edhe shka është, tash do të më thonë drejtën, edhe shka nuk e thot, të më thonë mendimin qysh ka qef me thonë vet, po thot mendimin qysh ki qef ti. me thonë. Diplomat. Rezervohet. Diplomat. Qa e po pa mungor, qa e pengon mu shumë të ti? Very much diplomat. E, from the heart. Ti me pasgu mu, me Ka këtë... duni bëni, nuk është besoni që, oke, faleminderit. Na s'po thujna In- dyftyrë. indigjova. S'ka lidhje me dyftyrshin, S'ka lidhje me neutral. S'ja dyftyrësi edhe shtes nuk je, me fol, sende ma shpinën nuk kryesore i hashtën, Po ma mirë, shpinën amo s'fol, neutralit shkon, Ardit. amo neutral mënyrë të Nuk jam qysh mu s'u neutral, pëlqen neutrali jam tina. diplomat. Neutral, Mirë. se dhe Zvicra Jam neutral, diplomat. po Zvicra ka Jam mendimin e vet. diplomat. Ky mendim vet s'ka, çfarë po pingon? Gjam, unë e kom mendimin tënd. Po nuk edhe e mendimet shpreh, ti e ke qef mia që unë i ka kom me një bërë. nita. E po tash, sepse cili priuve këtu e ka bo me se cilin banor? Që? Ha? Qa ka bërë? Që to muhabete, Si cilin e ka bo me si cilin banor, këto tha. Jo, Që, po, për që, sa, a për keni pas një dy, A tre di sa ishe caktu. vlerësu Sikur ti? që i kom pas A edhe di unë. sa ishe vlerësu ti me ton këtë dije, mu unë e Nita me hinë debat, a ti me thonë, Nit, shtu je shumë E unë gabim. ashtu nuk futna. Nëse më lyp një mendim, isha inkuadru. Po të kam lyp o burr. Ke bo mi gocë? Ti kom donë. A di që ka thonë kë? Me pason unë të debata, kë kish thonë, qërë Nit, Ti, shtu shka i thonë Luda, e kish sjell, e kish sjell, ti të kish mi donë. Unë e kish mi donë, unë ti. Edhe unë asë njoni fajtor ja, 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 fajtor kur sa. Sa je ti? Pas parasysh, pas parasysh që në biseda si për, kur, kur par konkluzioni nuk bini, normal që s'dikon me fajsu. Po vjen shumë keq. Për shembull, a është në faj po ky se ky sillet me mu po shumë ignorant edhe shumë arrogant. Edhe unë i bëj pyetje të ditën. Po o maestro. Ama një shembull. Maestro, maestro. Ama një një bisedë që ka pas logjikë që unë muj me thonë ti ki drejt ose ai e ka gabim. Do marrë gërshërë, rrjetë. Me Klodin, me Klodin e Lionin e Benitën. Mos ja fut një katë. Me Klodin e Lionin e Benitën. Hajde, hajde me Klodin e Lionin e Benitën. Cili jena fajtor të na dy, cili jena fajtor të na dy, që unë e tënë ditën i kum lyp përgjigje, nuk më ka jep, e u sill arrogant edhe ignorant me mu. Ajo fajtor në këtë pikë. Okej. Atë të u vja, të u përgjigj mirë. Një pytje, një pytje. Me mu katre. Çfarë arsye, a ju ka shmang? Ju ka shmang every time. A dhe për shka? Se Ky bjen. Ku më kanë nënvlerësu, vlo, tek Jo, këshyra atë me pa jo. A peshet? Jo. Kujt mi besu ta Jo, që me nënvler- dhon mendimin jo, jo, definitiv? ngam, ngam, unë si kum nënvlerësu, unë i kom thonë për çfarë O, arsye. gjuhën se ki kukurate. Ngam, ngam, Gjuhë për çfarë rrëzëje. arsye, Kjo ja çka kem- fol, fol logjikshëm, po vjen Ngam, shumë keq. për A, ç- shumë për çfarë logjikshëm, arsye valla, i kom shumë. thonë- Jo 100%. Për çfarë arsye i kom thonë ti Benitën e ke të kërë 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 kërë, qështu kun diçka një muhabet, tash mos se s'po du më me... Pak okej? rëndësi ka. S'më ka thonë asnjë përgjigje. U sill shumë arrogant. Ka Kush je tras? ti? Kush je ti me dhon përgjigje, më Nuk ka ban thonë. ashtu. Kush Nuk je ban ti? ashtu. Po, po, Edhe më ka ej, ignoru vetëm tënë se ka kohën, ndotër tënë atë aty. ditën, prej E, më pa, mëngjesit që ku po deri vini të fjalët e mia? Se ka unë? ndotër atë aty. Që ku po vini të Se fjalët e që mia? që kjo është, ti nuk, çfarë po të intereson ty për Benitën, për shembull më ka thonë. Çfarë po të intereson ty? Pse po don ti me ditë që to E për çka të Benitën? intereson ty për këto pra? Sepse kjo u përzi me një temë se s'ka kur çfarë pune me ta. Po, A, po, për një me, që ti na a? këtu jena do të më përzi. Që ku e thash unë e paraprakisht? E, amo, ajde, pyetjen Klodi, Out. Klodi, Out. Benita Out dhe Leona. jeni. Tjetrën. A je ti këtu, a pse më vjen ty që kjo? Klodin e Leonën Benitën, pse s'pe thosh mendimin tanë kur? Qysh s'pe tham? Çka ko me nejtë unë 24 orë mu marrë me juve? Unë e thëm mendimin e krye dhe next këqyri qa ka tjetër. Kush o fajtor S'ko me të nejtë na unë dy? 24 orë Kush o- faktor me ju kush bo. o- Kush o fajtor të na dy për derisa Ludo lojën e kom mi, mi u hi krejt vendevotën mesë, mi thonë pse ti këtu, pse ti këtu, pse ti këtu, Nuk a ka mu më drejt. thot, a mu më thot ti nuk i drejt, se s'është e jotja, çfarë po t'intereson ty? Jo, ti po më ofendon mu. E, për derisa Qysh- shkoni pikë po qysh ofendusa, atëherë keni ofendim, problem po qysh serios. ofendim unë të vetë, aty pyetje të bëjsha, pyetje, o ti Shko me, finalist. me piciko, a ki? A ki? Jo, jo, përgjigj mu, përgjigj mu. Thojsha ti ki, ti ju ki borxh publikut, se ty të ka A, po votu, doni me plus artitin, për folni. finalist, plus për finalist, Po. isha ti duhesh, se unë jam njeri ndër publikat se ka kuptu Po, që e ato. po, ane o ka thash. Okej, Edhe e thash thash, kallxo. e thash. A E tash diku ka arrite. Sot e ka thonë. Shka Sot arrite? ama jo mu, po i ka Okej, e dyta, a është në... Fal, po më vjen keq me përgjigj thonë, Ludo, me gjithë Ti, respekt. gjithë a- loja jote ka qenë A është me ma- komentu dhe ndëryt të të tjerët. tjerët, Pse kur e normal. bën Nita të vjen keq? Jo, jo, diçka. A është Se ma- ti ja, vetë s'ke pas fal, në situatë, Që tre vlla. muj, që tre muj jam me Llafet ty. e mia, Hala po s'm vini. ka thonë, fal, fal, fal. Hala që tre muj jam shtu, s'm ka thonë, ky ose ky, i t'ja këshyr Benitës, më fal. O E jo, ti thoj. o ngam. Më fal, ajo, ngam, ro. po Është ja, ato që po e ke ke nxjerr bo, nga goja, po e duhet ke ti bo. sqarosh. Ti dush mu sqaru Ti se ti e ke shpjegosh. bo. Ja ti ke thonë ki këshyr. Po e ke po e ke këshyr që Po çka O ma po, këshyr? po, më syt po, ka e ke shkuar. këshyr ashiqare. A e këshyr në Po e ke femrat si këshyr pas te, që ashtu që ashiqare. që këshyr? Prit pak, për, për e, naj qëllim të keq, nuk ma merr menja. Ndoshta në moment e ke këqyr, po dush O, mu sqaru. Ardit, Pse mu çu, sharru? Çu, çun kom, çun kom. Ndoshta e ka kap Po një çun detaj. kom, po e kum kop edhe të bëj bin zot që e kum kop edhe O, çashtu se s'kam zot, çfarë nevojë me temash. bë si trillime. Okej. Ata O, merr zot, menja që i o, zot. bëjnë që tu. O, Ulu, zot. hajde tash ti. Ulu. Qysh kthehet ajo që theje dy fish? Qyrëm? Ani po pali, ani ki ko, apo ki ko të mija, po mja këshyr. Ki ko të bukra, ki ko po këshyr ke. Që? Mas, Që qysh i, mos u a zaba. peshe? A peshe? Leve, burë, por zotë këto tema marrë me të një ndaj kush. Këto do me thonë, je kon neutral, ta kështë thonë mendimin ma shpesh që të kam thonë në para tre mujve, Une- une sot e ishin kom thonë finale. mendimin. E Qesh hjek ke- topin qe- prej vetit, qesh ke Ludolia. ti A to me Ludolia e hjek Qysh i topin prej mendoni? vetit e Se gjun mandej topin të Ja arditit. keni nis me, me Nuk dal, arditën, me, ma- me ej. u demasku vetë Që vetiu. ky shoki e ka pas debatin më të mirë e mama Arditën. Hala një s'keni pas A si guxim. debate që kemi pas, Çaj, na të janë thonë s'ki se guxim. S'ki Po guxim. çka s'kum posu në debat Jo me se to jeni bo, kurgjo. jeni bo çupa çupa dashni. Jo më ras dashnia Big kurgjo, Brother s'ka por nuk dashni. më mju kopa Dashni ditit. ki jashtë Big Brother. O, T'ka ardhë baba djal, jetë me dron. o, djal, Eger, o, djal, eger, ti- jo. O djal, ti u kope me Arditin për që të, se ke ky... Kapiten, Po. qa tu e nis, edhe dole ti jashtë e the, ball bra Laile, që qëtu nis debati, ball bra Laile, ti tha, po më kallzon mu këtu më shele gojën, se ky tha më shele gojën. Big Brother jyti? Që tu nis, ky mu se më ka thonë halo më shele gojën, s'e ka po të arsyshme, a se shë jo, kurrë edhe 8 vjetë. Jo, se ti me femna s'ko qef, me mu përle, vetë tha, tha, me femna tha, Edhe 8 vjetë Arditi me nejtë Big Brother me mu nuk më thot kur më shele gojën, Arditi, Arditi më ka thonë një sen ta jap ty dorën se me të vërtet emocion e racional nuk di mi do në pjesë kuadrët lojës. Tha se me pas di qëto krejt, tha shto më të ishi jashtë. Po nuk e ka që ata, ka tjetër kon forcën. Ti veç ki qef me bo llaf, bre lud. E kam vllaçko, po nuk, nuk, nuk jam kyç në shumë gjana se kanë ndodhë situata me të vërtet banale. Jo, ba, të... Tema që fatkeqësisht mu mu kanë duk shumë... Jo, me ti, ti je njeri, a di shka, ti je njeri, a di shka. Situata rinore. Ti je njeri, a di shka problemi të ti. Ti seriozisht e kam kuptu të ti, ti ki qef vlo paq, e Big Brother jo, paq. Jo, ama tash vllaçko unë e di ma mirë dhe se ti dhe se krejt. Hajde. Se unë, unë, unë kom pas një luftë reale dikur. Po jo me që si sene, alla quga. Ej! Këto nuk i lojna dhe njerëz. Hajde, Ardit! Mos mi thuj se nervozohet. Aj, Zvicra, o neutral. Zvicra si 7...